Që pa ta bën shumë foto? Boj, boj. Mu pëlqej me pamje kur janë. Po thonë kur është pamje mrapa. Ngjeshk. Që për shambull stash e këshim bun, jo se është pamje mrapa. Bëna një arjen shtu? Screenshot kamerës. Cklink, cklink. Po, ja vlen me dalë me bu fotografi, pamit ashtë edhe është vjeshta ke, bukër. Edhe dimret, foto definitivisht bora i sjellë, foto shumë mira. Dimit një aferë me ka mbjeshk. Me ka... Kemi bana, kemi turizm... Kutë përqenë më shumë këtë përshara? Cili vend në Kosovë e preferat? Rugova, Rugova definitivisht. Rugova, Brezovica. Bajnë. Malit e Sharit. Krejt, krejt i kemi të mira, mirë për sa ka turizm, sa njerëzit i shfrydzojnë këto vende dhe sa i reklamojmë ne, do të bashkëbisedojmë sot me dy persona që i kemi të ftuar. Njërin e kemi fotograf e tjetrin bjeshkator. Bjeshkator. Në fakt bëtë fjallë për Flamur Salahun, që është bjeshkator edhe Vullnet Sadiku. Edhe Vullnet Sadiku. Hajde një mëre. Hajde ti marim të këshim mësionar me bjeshk me veti. Me qka? Me bjeshk? Për shëndetje. Për shëndetje. Si, mirë se ardhët. Si jeni. Bjeshk, bjeshk. Kërë një dje ma? Që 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 atje, atje, Vullnet, musë ma në zavenin më rëbur. Që që është e rezervër? E rezervuar. A e kini marrë bjeshkën me vetja jo? Po, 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 e kini marrë, po. Qysh po funksionani, djem? Plasim njerë për turizmin, pak e më pas edhe për fotografin. Nuk është s'keni? Kjo është për bjeshk, a e është për fotografin. Po pak një një tjetër e zëzbojnë. Po, bjeshk ata është bjeshkatarija dhe bjeshka e në bashkë, ta është në ato fotografija për me promovu bjeshtë, dhe që do të të me fësino këtë bashkë. A jarë direkt për shpisë, a jarë për nëjë bjeshkës? Allah, direkt për shpisë, po të rajë. A jarë prej drejtorisë? Prej shpisë, ma një me to. Marahat, për që aty? Marahat. E ta është një farë periud dhe për me bëgi dhe dhe një ramë me dalë, në mos dalë herë shi, herë burë, edhe është bëgi fështirë, bërë kemë diskutu këto ditë, është kohë me dojnë në bishkë. Do të në lundrën edhe koha nëse dojnë shumë e vizitu një përës? Êshtë pa koha me shi, herë bje burë, herë bje shi, në kërët pashtë ta marë. E ta shkazëm nëse është koha mirë, ku muj me shku? Në krejtë? Ta është të më vëllë, shka të përqenë. Atë përqenë me hecë, atë përqenë me skiju, atë përqenë a i skijatorë, profesionist, a i skijatorë për mbëtar, janë ki të vërnë të përqatëmë për gjithë shka. Për shamë që dimit, okej, ka borë, ku kështë preferu me shkune, edhe pëse si jëmë profesionist i skijimin, po gjithë sësë... Si amator, ku i bre jam amator për më të vjen keq? Me djëm, me djëm, me djëm, me shkollu me kom të kryme për skijim. Por me djëm, pra këllastor është i mirë brudë dhe në Dragash, po në fotër brudë Dragash, aty është... Pak ma si... O pak ma qetë, është ta më koma pak njërës... Teren ma i rapsht. Ma i rapsht dhe tereni, o dhe koma pak njërës, dhe parking është ma i mirë. Brezovica është, e pa shumë të natë, problemi që Brezovica është në bikarku. Mira, ku edhe stazat i ka pak? O pak, fështire e ka. Po dhe të ashtë i kemi, edhe ashtë i ditë qinë, kemi bregë në ditë. Në të tovë. Të tovë, po. Kemi vende tira, edhe në marë zi, në kalashinin, varësirës të ku dhe nga me shku. Po, mësë pa përmanë. Po profesionista, profesionista janë... Në levis pak se kemi probleme me mikrofonë. Në të rata janë, që të si djali mirë. Hajde, a mirë, djali? Në rrasi zoni jam të gjuhë. Po shato ashtë të senza, se unë e minë është dhe ditë. Ti kemi në kalëzu për bjeshë. Po, ti të shka, të është kështë mita të... Në Malëzi. Malëzi, po. Malëzi, të është dollën predhollë, të është dollën predhollë, të shakë se predhollë, të është i... Në është nuk ka telefrika kësi sana, mo predhollë është një varëveni shumë i mirë për skijim, që dhe nështë për personisët që duhen, që dhe mos vinë për shtetëve tjartët, edhe e përqenë predhollën shumë për shakë se janë bjeshtë të nëmër ta, bjeshtë të rakë është bërë, që dhe më është me jesë, po pas taj më është më shumë më skemë, ajo është tansi, ajo është në vjetë. Që shëbojnë aty më skemë, mësë i s'ka të referinë? E cënë, vjetë. Vesh me jesë më skia, ndorë? Me jesë më skia, po janë atë skia që janë dy por skia. A, me jetë si shumë është? Po dhe ki një në farë dojë skia që më në shpejesë më ta, një farë që më është më shumë më ta. Po e janë dëlduje që më është më gjithë më ta, po më është më shumë më ta. Dhe vëdo kemi lojë skia ndryshme. E fotografita i bënë vetë, atë i bënë e poshë? Vërët, kështë është të një zakonisht e kemi vëllitim
Vullnet në regjime vetë, jo? Shumë në rosteve. Në aktivitetet të unë është vullnet. Vullnet, qarë fotografi, edhe pse i pa në disa në ekran që ishin që foshur? Po, na përcjellin pra koma s'kohë, he? Foto dhe video gjithashtu, por vullneti më në nga të regu pra se kur është koha më e mirë të bënë foto, qëfar momente për zgjedhë, cilat janë foto që të pëlqenë më shumë kur i bënë? Po, foto të bënë mirë a dollin kur kohë shi. Shi? Po, se plohën s'kohë në natyrë edhe dollin fotografit më të pasërta. Zakonisht e përvërët fotografit në mëngjes, kur kohë mjegëll, dollin ma dërim që dhujnë Amerikanë ma si andër edhe të atuje më të mira për me që dollin ma bukur ma. Qa fotografi bën ma shumë dhe? Po, gjithat i baj kapak, ma shumë baj natyra, po kam edhe portrete, kam artista fotografoj kapak, objekte, street fotografis. A janë këto fotot tua që po i shojmë tesh? Po, këto janë fotografit. I bojmë edhe disa me dranë. Ngjyra shumë bukur. Po, këto. Kjo është shumë e bukur. Ku janë këto vende po na jep? Kjo është në Betejni, kjo është në fshatin Jezerc, ku mund të verizohet. Kjo në fshatin Bolej. Në momenti dur, shkrepja dur. Po. Shumë gjyra. E kjo plumb? Ku shoh kjo plumb? Kjo është me një mullit të vjetër, këto janë të rajt e mullinit vjetër, jatë dikon 500 vjet e vjetër. Kjo shumë e bukur. E kjo pema, ku ka bashkë mundur? Kjo pema anë një zepë, për fatë kërës është prej, është preja? Sa thash më shumë i bone e fotot mirë atë? Shumë e një mirë. Kjo gjipi që ullëtani, sigurisht. Po, kjo. U tëjmë ka njerë në ranglerë. Po. Sa bukur kjo. E kjo është fotografi, me thonë drejtë në afor një dy ori, këmë buku dhe i sajë këmë buku. Dhe i sajë këmë zonë. E ke pritë? Po, se u do keme mojë stativat me një vend, po... Dalë këtë dina vetima, po do keme ndërru kohen e kjo më në fondë. Kjo është një gjatë i vjeshtës. Që, përmëndirë. Pishka nëse din, të përmende më arët pishka. Po. Bleta të shijetë. A, që, a, bleta është aty? Bleta, po. Bleta. Shumë interesant. E kjo qytet, a shko është i paton? Kjo është fshati tërë në Fejzajn, po këtu i ko, sikur a këtu mështënit ato farë... A, po, të mëdohën si kapilar gjopët. Po, është dishka interesant. Edhe kjo në fshatin tërë. Co buhër? Jo Zicra, jo anej, që? E kjo është brejshka normal dihet, brejshka nga daqëm kërse dru një shumë i shpejt, e din një farloj krasimi. A, menua me se ka brejshka të kam shtepiz dhe nalë, kur të lodhët me ime pëshu. Si kam shtepiz. Interesant, njerë më dohë si kamer. Kjo në fshatë në Ravit. A kje që e pema njëjtë apo tjetër kjo? Ja, tjetër. Okej. Edhe toa kam preja? Ja, kjo e lashtë. Okej, super. Kjo është një rrugë që lidhë prej Pleshinës në Kastaliev. Ashtë rrugë shumë e mirë. Sidomos për hiking ose me gjipa ose me motora. Do të nuk është të reshtrume si rrugë? Kjo në fshatë në Pleshinë, disa tri me kuaj si loj sport në kanë mërë tashtë. Dollin jem ledhen shumë. Po më pëlqenë. Ku bënë foto më të i vërë? Cilat pjesë të pëlqenë më shumë të nëzërësh fotot bukra? Po në përkit pjesë të shatë ashtë ka mundu në zdo djeli me shku me fotografu. A e ke vizitu tërë Kosovën, po e zëmë? Jo, tërë Kosovën, jo. Qka të kam betë pa... Po, kam betë për shumë dragoshëm me të marak me shku me fotografu. Përse s'po shkan? Po atje du të me shku ta që kemë bo plan me flamurin, atje du të me shku kismet. Ka pa mirë. Atje shumë mirë, atje shumë është mirë. Si të mos me bo video me drane fotografi, atje shumë është mirë. Fotografin e ke pasion, apo? Pasion e kam po. Qësa ku fotografon? Po, me të ndrejtën kështo, serezisht për 2000-tës, kurse ma herët kom fillu kështë i vugën me telefona, me 2 megapiksel, tani të vazhdu vjetë për vjetë. Urit piksel, ja? Urit piksel. E ta është me një profesional, që të normal. Aparat profesional. A të me nga bune fotografi të bugrën e dhe mësne? A ke marrë aplatin me vetë, ja? Kam për bune. A, që të kom qefë, me. Dhe më nga kështë edhe shumë fotografi, e kom përqel atë Instagramin. Po, në kom qefë, kur t'i bëjmë fotografi, t'i bëjmë me pamje, me pas, jo vetë me dalë, po kom qefë edhe background me pas. Qaj Fransi, të cilin pjesë të Kosovës është ma interesant me bu fotografi ose me shku si turizm dimnor për shemë, po nëzojmë asemi në sezonin e dimnit, ma interesant. Bishtë Rëgovës janë për fotografitë shumë mija, për shak se pishat janë aty dhe... Oshtë të skimi, masenja, oshtë e boge? Boga, duko që është e mirë për skimi, po
më gjatë natyra shumë e mirë. Në rrugov? Në rrugov. Por dim të vallë stokë shumë e mirë, pisa dhe qonë, dhe më tonë pisa ku ka pisha më shumë, e jep një farë bukurie. Por shak se nëse kemi shorë, shorë është më shumë i hapër në kofërt pisha ose dhe qka tjetër, e ke pisa shumë është A, kjo ku është për shumë? Frizaj? Kjo porki liris, Frizaj. Porki liris. Okej. Bura porë që i patra. Se bura porë që i ra. Oshtë në ashtar njënë të vendem që ka mos kundi pisha në qytet është qaj pjesë frizoj. Qaj pjesë frizoj. Këto fotografi që i bëni, është shumë e rëndësi që ta ke një promovim të mirë në mënyrë që turistët e huaj t'i sjellim vend dhe t'ju tregojmë pra se Kosova ka shumë vendet bukra për t'u vizitu. Sa arrini që të realizoni këtë? Po, ne mundohem për shkak se shoqëritë peshkatorë të është funksionojnë se shoqëritë peshkatorë dhe është vërë se është kur shkanë, ne ndjekëm mbra pa edhe shkujmë bashkë. Këtë rast peshkatoria, se dhe mas pandemisë është bo bagi në farë në farë të ndi. Në ka dhonë që ke pisa peshkatorisë që me po kretë vanët. Kosova ka shumë potencial për turizëm, Ara pëse i ka të bjesht ujtë ta, po prapë se prapë është të asi. Ta kështë të neje në kam betë kjo bëshkatarije si farë lespurtë, a pëse për maherët njës kanë jetu. Mollet ashtë nëse i shumë videot, njës kanë jetu maherët në të vende, po fotografijin në banë neje vetë ashtë dhe qka të rejë, si në asumë ma shumë në përkofë, ma shumë shilë. Mirë po e shuajmë që njerës tani janë orientu veç një numëri madhe, vizitojnë bjeshkën, shkojnë, qëndrojnë me ditë tëra, bëjnë fotografi, bëjnë incizimet ndryshme. Po të ashtë mërë dhe ka shumë njësë për shakë shkëndit dhe shkojnë atje. Ka njësë që janë smutë në zamërë, se kanë dhe shka prej kanë cilë, kanë shku prevalë për shakë se kultivuën tri klimat dhe për dhe shka shëndashme. Për neve trive, që je kemë njësë me ndarë atje, mëre që është shumë aminë që kemë shku më hartë sa me shku më vënisë. Mirë që për kohë të fmi të veqë, tri, por ne përnej me tri shumë, edhe ata gjithë mund vëni preferume është për takshtë natyra. E kjo është diçka shumë e mirë për rëndin tonë se që për marrë rrugën e ethje. Po, kjo është shumë e mirë për neve që jemi këto, për njëkohësisht është mirë që dhe ta promovojmë këtë bukuri të natyrë që e kemi, që të ketë edhe vizitor nga vendet të tjera, pra ta promovojmë turizmin vendin tonë. Po, ne kam që ti 4 vjetë të mori farfoqë në Instagram, vizit Albania në Kosovë, ku e promovoj natyrën në vendeve Shqipëfoj, se ku janë Kosovë, Shqipëni, Mazi dhe Kosovë, dhe ka posa Macedonin falë. Ka posë shumë njëtë që shkujnë foqe edhe morë informacione atë dhe me ka lupë me ka vetë, a pa ka vetë, ku e shkujnë venda, unë është më të reko rrugën, kënë gjëvë anglizë, dhe ashtë gjëvë anglizë në e ka opë në farë rrugë, se cilët me komuniku me tjetë, edhe mina që përka shumë turista, fatë me sështë ka shumë turista, ka njëtë që përpunit shumë turista gjatë vejrës e gjatë dimët, a kena vënë neve lumë të se shka jemë për këta njës që e pranvojnë vendin tonë. Po, përmende turizme dhe vendeve tjera, pra Shqipolse, vendet tjera, qka keni vizitu dhe qka ju preferoni, për shambull, qytetarëve nga Kosova, ku të shkojnë, qëfar të vizitojnë? Me posë mundësi vejrës shkanet Shqipëni, për shak se ka edhe ditë në Elmolin. Pa shti ka olpët verjore, ka olpët jëgore, ka edhe ditën, ka ditë në atratik, ditën janë, edhe janë vanë shumë një që mujna me vizitu. Pashti, është kanë zërënësht këta që bëjnë këta blogirët që janë që bëjnë VDA, tënë që Shqipënia është e paketumë, është përgjësi komplet se ki gjithë shka. Ta ne ki me fshatët turistikë si janë shtetë që rëtë bëjnë shumë e falë, shumë bële edhe televizion t'ju i para 3 vjetë e kam pas shku, e kam pas vizitu. Keme edhe fshatët turistikë që është Lepusha, Veriu Shqipëris, ka shumë fshatrat mjë turistik, po të ashtë kemi edhe jugën që në afran, që në afran nga, mëllë e kemi, se shumë dhe që është Maja Qikas, po e kemi Fushën dhe Garas, edhe detin janë që është njona prej detet matë mirë që i kemi, po mëllë
fat Shqipëria me posa të detë. Tam. Vullnet? Unë nuk lasha të bo foto, edhe sa poza e ki se i hargjova. A ma ke bo një të mira jo? Rreq ashtu. A me kesh? A me këqyrë kështo? Kështë së përshë? Spontanisht. A, va, va, va. Qëllo një e që është profesionist me këtë sanë, më në dorë së unë. Këtë bërë fëtë pasë mi kërë. A, të shash farë fëtë ma ka bërë shpati? E ti të regona për fëtët që i ki bërë atje. E, ki dhe një tjetër ma njëne. Se i kohëm spontanë. Du të më të abonjë më ritma se kështë. Që shë bënë ty. Okej. Bërë të qenjë? Kemi... Dëri diko. Dëri ku? Vashtë jam shumë me kanarën, të ashtë një kërën e pak më ndryshë. A, e ka ndru, do më thonë. Po fëtam, të ashtë jam shumë me kanarën, një kërën e shumë më ndryshë. Zemarë është njëzë përën kanarën, e? E, po, kanarën e pas në adhone. I mjera është edhe kanarën e. Ka njerë prejtoj me nëzirë, thonë që atësajnë, shumë bëmi me telefon. Direkt, ma e lirë. Si do mështë telefonat e rrë janë shumë, i kanë pikselat e mirë. iPhone 3 që përshamën, mund është me bo film, me gjiru me ta. Se i ka atu... Po pra, dhe po gjirojnë, shumë bëjnë gjirime. Mund është me ndërhim në premier, përshamën me bo film, me ndërshu. Mbetëm të fotografi, Vullneti, për me pojtë të fotografit e tjera të cilat i ke bërë jashtë teritorit të Kosovës, qka ka qenë ma karakteristike, qka ke gjithë dhe sa e në terenet e përshtashme për me bë fotografit mira? Po, jashtë Kosovës, normal të kom fotografu edhe në Macedoni, po jam kohën edhe në Zicërë pak, me një ekspozit atje, kom fotografu atje, ka pasë atje me atyre normal shumë të mira janë, e atë jam di shumë mirë. Kjo ma... Unë i poshë krej, më bu në pëlqenjë, vishë kur të athirë në e ditë me bu fotografi. Me gjithë në i pamit mirë, edhe me dalë të shka e buhur. Bjeshtë ka mu. Bjeshtë për bjeshtë, marë ty, thëmë, ka zë mastazën, ka në shku, a për fotografi e marë të vëllekë. Po, fotografi të bjeshtë ke bënë. Po, bjeshtë më shkojme. S'kim tash e ka lezet, s'kim. Kalimderit atëherë, ju bashkëdoni dhe promovojeni me këto fotografi, me këto pamje, vendin tonë, vendet shqiptare, kuptot, sa më shumë, sepse kjo është ajo që neve na duhet më tepër. A une, po shkoj, nëse s'keni diçka tjetër me shtu? Jeve që farë ndërë shumë protesën, për është ndërë për ne dhe të nasi me qenë televizion ka shtë vjetës që në zdenishe, a të që ta është në televizion tjera për në zdenishe është është njështë të njështë. Njështë bërë. Se ka ndroj, në numër, njështë të njështë. Njështë të njështë të njështë të ndroj. Sukcese juve të tje. Sukcese dhe njërë, da? Falemderit. Shimi prapë në gjarit.